Zoti Prençi, ju si eksperti, keni qenë eksperti lartë në policinë e shtetit. Kanë kaluar kaq vite nga zhdukja e Vis Martinit. Ç'është për ju kjo? Mund t'i thoni njerëzve me 5 fjali, çfarë ti mendon? Unë mendoj që vrasja e Vis Martinit është vrasje shtetërore. Se ti ja jedh pak gjithmonë shtetit... Jo, e ka vrash... Njeri shumë i drejt, po ja jedh dhe shtetit. Jo, si a i veten... Nuk ja jedh shtetit... Nuk ka faja i për vrasjen të ati, vetëm... Shiko. Vrasje shtetërore, në shpik pamje. Lutëm. Jo, okej. Ko më parë, Vis Martini është kërcënuar drejt për zdrejti nga kryeministri i Shqipërisë. Të dim targën, të dim makinën, të dim çfarë bën. Dhe ndërkohë që pak përpara ka patur një konflikt. Konfliktin e ka patur edhe me biznesmen të fuqishëm të Shqipërisë, e ka pas edhe me familjen kryeministrore për lojrat e fatit, që i bënin presion për t'i marrë përqindjet e biznesit të lojrave të fatit. Kjo dihet publikisht. Dhe në momentin që qohet kryeministri i Shqipërisë dhe e kërcënon, që të dim targën, dim çfarë bën, do thotë që se kryeministri nuk u ka thënë të gjithëve botës krimit, askujt nuk i ka thënë. Ndaj dhe unë mendoj që kjo vrasje do jetë shumë e vështirë për të zbuluar nga shteti. Ka një moment por do ta zbaloj. Kërcënuar kryeministri. Në fakt, urdhë? Është kërcënuar kryeministri nga. Jo. Unë kështu e di. Jo. Thotë mos gaboj. Kërcënimi, shiko, Jo, Ervis Martina e shkojt banonte afër. Shkojt banonte, po filës së kryeministrit në Surrey. Kjo do sqaruar se koncepti kërcënim, kjo shkoj banonte. E thonë të gjithë gabim. Si e thonë të gjithë gabim? E pranon familja vetë Ferdinand? Edhe njëherë. Babai dhe familja. Po mbaroj, po e thua gabim. Po se kam mbaruar, pra se kam mbaruar. Se mbaruar se thua gabim. Po ta them, e kanë gjithë gabim. Jo pra, na e sqaro me që se ti ta sqarojmë, pra është vila ka marrë atje, është marrë përpara se të vinte vila, e të ndërtoje vila e bunkeri e Dramës. Dhe është mbrapa Kodrës, nuk ka asnjë lidhje. Jo 400 metra, jo, po me çfarë do hithe, me raket. Por e çfarë lidhje, ç'po thua se kuptoj dot? Cili është gabimi? Jetonte shumë afër vilës së vila afër dhe të qelloj me snajper. Ore zotri, kush e tha këtë gjë më çfarë ku e ke dëgjuar këtë se na çudite? Është e gjitha e stisur, nuk ka asnjë lidhje. Kush është e stisur? Ervis Martina i banonte pranë Edi Ramës në Surrey. Jo, Edi Rama erdhi banonte pranë. Po çfarë si ka jetonin gjitur, erdhi njëri erdhi tjetri, jetonin gjitur ata zotri. Kjo është fakt. Do na lejoni ti. Po jo pra se thua është gabim. Jo, ky është fakt. Do na lejoni. Se po bëjmë një debat komplet Do na lejoni ti çon dy fjali deri në fund, pastaj po me qenë se hyri si pyk Ferdinand Mbaroja. Është një gjë fryrë. Ervis Martini në këtë pikë pamje. Po dhe tani që themi që një njeri mirënsisht mi botë skrimit, e ka vrarë Edi Rama tani nuk ka byth të mbaj tani, kupton? Shiko. Hajde ta themi, e ka vrarë dhe Sali Berisha, e ka vrarë dhe Donald Trumpi dhe hajde mbaron film. Ylli, kupto, nëse... Hajde, vazhdojnë. Nëse një personazh i botës krimit i përmendet emri publikisht nga zyrtarët e lartë të shtetit, do të thotë që ti e ke vënë në tabelqitje qoftë nga shteti, qoftë nga personat e tjerë të botës krimit. Unë nuk thash se e ka morë automatikon Edi Rama, apo një minister i brendshëm dhe e ka vrarë. Pastaj unë e lidh me një problem tjetër. Ndërkohë që kishte kohë që Ervis Martini u zhduk, në prezantimin e drejtorit përgjithshëm të policisë të asaj kohe, Muhamet Romullaku, kryeministri i Shqipërisë ka thënë, këtë e kam riprodhim të sakt, ose gjeni të gjallë dhe vjeni në pranga, ose gjeni të vdekur dhe thoni ka vdekur. Nuk tha kryeministri, po e gjetët të vdekur, gjeni kush e ka vrarë, dhe ata të vrasit qoni në pranga. Pra çka do të thotë që kjo është një shprehje e kryeministrit me dy standarde. Unë nuk pajtohem si njëri që kam punuar një jetë në policinë e shtetit, unë nuk mund të pranohem që kryeministri i Shqipërisë të merret me luftën kundër krimit. Ai harton politika së bashku me kabinetin qeveritar, po taktikat për ta kërkuar një person të humbur, të shpallur të humbur, personazhi i shpallur në kërkim ndërkombëtar apo në kërkim brenda vendit e i ndërton policia e shtetit. Dhe vim tek afati ligjor. U deklaru që brenda 100 ditëve do të hedhim dritë mbi këtë krim të rëndë, mbi këtë humbje, mbi këtë zhdukje të një personazhi. Dhe se ka kaluar nga kjo kohë? Po kanë kaluar 1000 ditë, më shumë, 1200 ditë. Ndërkohë që kur erdhi kryeministër Taulant Balla, unë e mbaj mend shprehje në konferencë për shkrim. Jo kryeministër. Janë ndodh. Ministër. Ministri i brendshëm, se kryeministër. Po kryeministër edhe bon rolin e kryeministrit sekretari i grupit parlamentar. Lapsus i pranohet. S'ka problem. Tashti, kur erdhi ministri i brendshëm Taulant Balla, tha një shprehje që e keni fiksuar gjithë ju gazetarët, tha netha shpejt
do prononcohemi publikisht për fatin e Vis Martinit. Pra se e dim, tha fatin e Vis Martinit, tha dhe do të prononcohemi shumë shpejt. Kanë kaluar, janë ndruar dhe 3 ministra tjerë, pas ta Ulant Ballës, dhe sot e kësaj dite nuk kemi. E dyta, unë e lidh me një ngjarje shumë të rëndësishme Ylli. Ka ndodhur një ngjarje kriminale për të cilën policia ka zirë, një ngjarje ndodhi në bregun e Lumit Matit, dhe një ngjarje ndodhi tek Tegu, që u lidhen dhe thonin është dora e Vis Martinit, ose e njerëzve të Vis Martinit. Që u ngatru një makinë, u plagosën 3 fëmijë, ishte makina që ngjasonte me makinën e djalit të një ish biznesmeni. Përse vinë këta? Biznesmeni, jo ish. Biznesmeni, dhe. Pra që ka do të thotë që edhe ata që kanë dorë, edhe ata që janë implikuar në këto veprimtari kriminale, normalisht ndjen të shqetësuar, sepse unë nuk ndjemi shqetësuar, ju nuk ndjeni shqetësuar, përsa ko nuk keni dorë në këto veprimtari. Dhe tjeret që kanë dorë dhe janë të implikuar në këto veprimtari dhe kanë patur konflikte pronësie apo probleme tjera, normalisht policia shtetit i ka të evidentuar këta, si pas informacioneve që ka të evidentuar këto konflikte, dhe ka hetuar për këtë problem. Ndoshta mundët që element në strukturët e policisë ta din edhe fatin e Vis Martinit. Ndaj edhe unë jap të drejt babait, i cili deri në vitin 1997 ka qenë drejtori i Bankës së Kurbinit, i cili ka ushtruar një aktivitet biznesi të ligjshëm, të tatushëm, edhe Vis Martini që ka ushtruar aktivitetin, edhe në lojrat e fatit për pjesën më të madhe të paktën dihet që ka dokumenta që ka paguar taksat dhe tatimet, normalisht pjesa e pasurisë i takon që të veprohet në konform ligjit. Ato pjesë që janë vendosur në rrugë të pandershme dhe të paligjshme, të sekuestrohen, të konfiskohen pas një procesi transparent dhe gjyqësor të ndershëm. Kurse pjesa tjetër që kanë buruar dhe janë ngritur mbi bazën e një aktiviteti biznesi të taksueshëm nga organet fiskale në Shqipëri, normalisht që duhet t'i kthehen në kohën e duhur, si që kanë bërë për të tjerët. Ne kemi grupe kriminale të strukturuar të cilët janë kthyer brenda 10 muajve, janë kthyer Gradacela, janë kthyer resorte turistike, janë kthyer gjithçka. Çuditërisht. Pra do të thotë që nga dalësimi, zvarritja e problemit të kthimit të pronave, do të thotë që ka dorë shteti, se shteti kur don e mbyll procedurën siç e ka mbyllur nga Saranda deri në Shkodër, va ka kthyer pronat. Zoti Prençi, diçka doni të thoshit jo? Jo, unë thash që në kryetarës që kjo ngjarje do zbulohet, po do të zbulohet nga bota e krimit, kur të jenë prishur raportet e konglomeratit kriminal të bashkuar për të ekzekutuar Vis Martinin. Do ketë prishje raportash dhe do ta nxjerrin. Shteti për momentin nuk është i interesuar, të paktën ky shtet nuk është i interesuar, sepse fshihen shumë interesa dhe shumë lojra në të cilën ka patur, mos themi ka pas drejt për drejti, sepse nuk është e re të thomi që ka bashkëpunuar politikën.